Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënje për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Thuaj lam të mirë variqeve, sapun dhe qumësht, vetëm kaq ju duhet për t'i larguar. Variqet janë një ndër problemet kryesore të femrave që krijohen nga faktorë të ndryshëm, si mbi pesha, shtatzania, qëndrimin e këmbë, për një kohë të gjatë të tjera. Gjithashtu, nga venat e zjeruara me shumë vuaj në vetë personat e moshës madhore. Për shkak të qëndrimit tepër të ulur në punë dhe në shtëpi, entja dhe zjerimi i venave së fundi janë dukuri e shpeshte edhe tek të rinj. Për këtë ju nevojiten vetëm dy përbërës: një sapun fëmijësh, një gotë qumësh. Përgatitja: grijeni sapunin dhe hidheni në një gotë qumësht dhe lerni të qëndrojë derisa këta të përbërës të bashkohen së bashku. Përdorimi: për zjerjen fërkojeni në vende problematike 3 herë në ditë. Mund të përdorni edhe fash. Në sasi të madhe vendosini te venat e zjeruara dhe mbajeni së paku 10 minuta. Procedurën përsëriteni 3 herë në ditë. Pas çdo përdorimi për zjerjen ruajeni në frigorifer. Mungesa aktiviteteve fizike dhe mbi pesha janë armiku kryesor i venave. Fatmirësisht, ilaçet e mikësisë popullore mund të ndihmojnë shumë.